tash jemi në stinin e pranverës, konsumi energjisë elektrike ka rënë jashtëzakonisht shumë në këto ditë të nxehta, prandaj i bëjmë thirrje po ashtu zyres së kryeministrit, të kryeministit Kurti, po ashtu edhe presidentes Osmanit, që të mos insistojnë në rritjen e çmimit të energjisë elektrike. Kjo po e bën jetën të papërballueshëm në vendin tonë. Gjitha statistikat që dalin në raport me ngritjen e çmimeve në Republikën tonë janë shqetësuese. Prandaj, ky vendim i gjykatës themelore të Prishtinës për pezullimin dhe mosbatimin e zyrës e vendimit të zyrës rregullatore të energjisë elektrike për shtrejtimin deri në 109% të energjisë elektrike është vendim në interes të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Është një vendim i cilin, të cilin Partia Demokratike e Kosovës me juristët e saj e ka argumentuar që ka qenë nuk ka pas bazë të drejtë ligjore për ta marrë këtë vendim. Prandaj edhe një herë i bëj thirrje zyrës rregullatore të energjisë elektrike që ta zbatoj vendimin e gjykatës themelore të Prishtinës për pezullimin e tarifave të shtrejtimit të energjisë elektrike. Përndryshe, në rast të mosbatimit të këtij vendimi, ju bëj thirrje prokurorisë speciale dhe ne do të angazhohemi po ashtu që të bëjmë padi penale për bordin e ZRS, sepse mos respektimi këtij vendimi është direkt vepër penale dhe këta njerëz duhet të detyrohen përmes institucioneve tona që të respektojnë vendimet e gjyqësorit në vendin tonë. Faleminderit.